Por shtetë e miqë, neve kemi kode fundit një lojë rëgjallërimit luftës opozitare, e vërtetë ashtë që deri tani kemi një luftë mediatike, një luftë akuzës dhe kundër akuzës, e cila nuk është sëqyruar me atët shka premtoj Berisha, pra luftën edhe në sheshë, dalje në përmitinjë. Ndërkohë kemi një rritje të gamës akuzave ku e fundit është ajo nda i Kryeministrit Rama për përdorim të avionve charter në vizitat e tia. Akuza është për rreth 137 vizita që Kryeministri Rama ka bërë në vëndet të ndryshme të botës, që i bije paka shumë rreth 3 vizita gjdo 2 muaj, dhe për cilat ka përdorur avionët e Air Albanias, më disyre edhe një avion, i cili është avioni qeveritarë. Shifra për cilë në akuzohet rama është 22 milion, por pakërën si ka kjo, sepse kjo është një goditje e radhës ndaj uh, kërëmnisit rama si pjesë e strategjisë o uh, në uh, luft kundër qeverisë dhe kërëministrit. Uh, neve duhet të uh, analizojmë se a do të qoj kjo strategi në, në një fitore, në një dobësim të qeverisë Ramës. Në fakt, djetë që strategia më e sukseshme, si do mos në vëndet vashra si Shqipria, është ajo që godet qeverin pra pushtetin për korupcionë. Këtë e kemi provuar në vitin 2005, ku Berisha sulmon të eger qeverinë socialista të Kosme në këre nanën për korupcion, u provuar në vitin 2013 që funksionante, sepse e, socialistët në atë ko në opozit godisnin vazhdimisht qeverinë Berisha për korupcion, për aferat të ndryshme, dhe me sa duket Berisha mendon që do funksionoi e njëta gjë edhe në, këtë periudhë. A mund t'ja dali, kjo mbedet për t'u parë. Neve mund të themi dheri në këtë moment që nuk është vetëm kjo akuz që bëhet për qarderat, është edhe akuzha që bëhet për inqenëratorët të cilën opozita përpishet ta potencioj. Pra, kemi një lojë goditje në të gjithë frontin të opozitës, pra godet qeverin për inqenatorë, duke goditur një edhe uh, tre uh, krye bashkjak të cilët janë në tre qytetet kryesore të vëndit, pra goditet qeveria, goditet Arion Belia, goditet Subash, goditet dhe kryetari bashkisë e Elbasanit. Një kemi dhe një akuz konkrete kunder Ramës, duke akuzuar atë për shpërdorim uh, dhe pra një loj luksi, një uh, luksi, që ka rama në jetën e ti zyrtare. Të shqyti gjitha këto akuzë në për tu provuar, por është e vërtet që kjo uh, akuzë i bën shumë të ndjeshëm shqiptarë. Të pakën është provuar që um, ka funksionuar. Madje, madje ka funksionuar edhe në vitet 90-91-92, kur akuzoj byroja politike për një jetë të shfrenuar në vilat e saj e cila nuk ndjente fukaradhëkun e populli që në atë kohë ishte me tolona, ndërsa këta nuk ishin tolona, madje, madje, binin edhe mjetë e luksi nga përëndimi në përmjet kanaleve të posashme diplomatike. Pra, është një strategi e cila funksionon. Njëkosisht, Berisha ka prentuar për protesta, për protesta të fuqishme, madje në kretari Partijës Demokratike, që Paloka i ka thënë në një farë mënyrë me një loj kërsënimi e ramës që po të mbajti rinë që në, në zyrën tënde në datën 12 në Në fakt, këto protesta fillojnë me dy muaj e gjusën bonen, sepse ishin premtuar që në shtatorë, por me sa duket prova që bëri i lirmeta të regoj që popullit nuk i kishtë dalë akoma qefi plazhit dhe nuk umbush sheshi dhe rruga, si që pretendohen të Ilir Meta, me sa duket po uh, gëmullojnë forsat për një protest në darën 12. Me gjitha të, uh, përmërsi se kjo protest mund të jetë e madhe, sa do të gëmbullosh dy parti opozitare, dy partit më të mëdhe opozitarë, mund të dalin uh, që të grumbullojnë uh, me mira veta në shesh. Uh, që të funksionojnë një protest, e cila përvesh uh, se mobilizimit të muskëve të militantëve duhet edhe të trëmbi kundështarin, pra që të funksionoj një protest, duhet që protestat jetë e vazhdushme. Kjo është pak e vështirë, sëpse njerëzit tashmë janë në kapitalizm, janë me biznese, pra ndaj edhe në të shkuarë në dy eksponentët kërësorë të opozitës, në fillim Rama përsa i Basha, kanë praktikuar grevat dhe demonstrimet me qadra, sepse me një numër relativisht të vogël militantës të i e në gjendje të mbash të blokuar bulevardin dëshmor e kombit për para kërë ministrit. Mirë nuk kanë funksionuar. Edhe kjo loj proteste soft, pra që kërkon më pak njërez, kërë bën më pak dhun, por ama sensibilizon mediatikisht, sëpse janë vazhdimisht 24 orë në shesh, nuk ja ka dalë që të të ndrojë dishka në rjedhën e njëjarjeve a që më pak mund të ndroj një protesta dhe më shme. Këshu që e, duke unisur nga fakti protestave, pra të shka është një diçka e provuar, e kam pjallën për protestat e fundit, e, edhe ramës madhje nuk i funksionuan këto protesta, u desh që të hyaj në zgjevje, mbedet që të bëj një loj delje gjitimimi të qeverisë në përmjet akuzave për korupcion. E, janë e, në fakt akuza të cilat me kalimin e kohës sigur janë zhvlerësuar. Po të shikosh njerëzit edhe në opinion e përdiqën publik, nuk është se kanë një loj impakti. Njerëzit me sa duket janë zvjerdhur, e kam mësuar që kjo është një loj politike. Pasaj, kur akuzat vin nga Berisha dhe nga Meta, atëhere kemi një loj humbje të valensës politike dhe moralet të, të akuzave. Për vetë faktet që neve i dim. Sepse, për vetë se këta dy personajet opozitës kanë pasur të njëtë atë akuzat, gjithashtu ka në kurizin atyre një histori dhunët dhe përbuzin dhe i protestusve. Prandaj, është të nëse, e dyshimtë nëse këto akuzat do njësin pra qoftë për faktin e zvjerdhje së popullësis e fila tashme e kupton se qëfar do akuzash që të bëhen, e, ata që i bëjnë akuzat nesër do sile në të njëtën mënyrë dhe e, Berisha dhe Meta janë të certifikuar për këtë punë që e kanë bërë qoftë në qeverisjen 92-97, qoftë në, në qeverisjen 2013 më fani, 2005, më fani, 2013 edhe edhe më vonë, Meta, ose 2005-2013 Berisha, pra që kanë një loj kryqëzimi në bivendosje të qeverisë të tyre në rastin e DSI-së. Pra, kanë akuda për korupcion të cilat, më thëmë të drejtën, kanë gjithu në publik. Gjithashtu kemi edhe një loj apatie që është kryuar në publik ndaj politikës, i cili tashme e kupton që askush nuk ka shkopin magjik që të zhjith problematikat e ditës, nuk do ndodhi që sot bëhen zjedhi dhe nesër, ose në bas nesër, fillojmë të hamë me lukë floriri, e kanë kuptuar që kapitalizmi, që mirëqënja është një rrugë e gjatë dhe e vështirë, kështu që e dyshimt mbetet se sa kjo akuz do funksionoj. Se sa kjo akuz do funksionoj që njerëzit të dalin në miting, ose në sakë në protestat vazhdushme, dhe sa do funksionoj për të ullur besu dhe masën e votimit të qeverisë Rama. Ndo shta, do dalim të ajo që thot Eduard Zaloshnja në komentin e ti të fundit, ku më shumë se sa një përmbysje të raporteve qeverisëse, do kemi një rritje të elektoratit që nuk voton. Me gjithatë, kjo mbedet për të parë. Si gjithmon, uh, ju rikujtoj të bëhë një pjesë e kanali tonë Youtube Dritare TV dhe të lini komentin të uajtë të ditës. Aqë më tepër që jemi në një situatë në të nëzëhtë politike. Ju falem deri që më ndoqë.